Mirë mëngjesi, përshëndetje, shpresoj që jeni zgjuar mirë sot. Dhe sot ju flasim për një prej lagjeve më të vjetra këtu në Prishtinë, që është lagja Bllokat. E këtu një banore, Jerina Hysaj, e cila është me neve në këto momente, e ka gjizuar një pjesë të qenve endacak që pusillen në këtë pjesë, e që është një prej çështjeve më aktuale dhe që diskutohet tërkohen, ku e dim pra dhe rrezikun që e paraqesin ata. Kështu që ne jemi së bashku me Jerinën me na tregu pak më shumë rreth kësaj çështjeje. Mirë mëngjesi Jerina, faleminderit shumë që jeni me neve sot. Mirëmëngjesi Patrisa, faleminderit për ftesën. Atë në këtë moment ne po e shohim edhe një prej qenve që e kemi këtu afër, e që sipas videos që e keni postuar ju, ka edhe më shumë prej tyre apo? Po, zakonisht po kanë tendencën me umbledh më shumë se 20 ditë. Ndonjëherë po, ndonjëherë jo, po ky është një prej qenve rezident që e kemi këtu në lagjën tonë. Ky edhe tretjeri janë që kanë qenë prej fillimit. Ata që i keni po në video ka qenë një prej mëngjeseve që kanë ardhë prej teritoreve tjera këtu, lagjeve tjera, edhe pe kanë tendencën me bod një luft për teritor këtu në Prishtinë. Pasi që këta janë këtu gjithmonë, ata po vinë dështë edhe tash psikologjia e këtyne nuk e di që shkon, po luftojnë për me qëndru këtu në lagjën tonë. Ama, dhe me thone, po atë dhe jo është pak fështira jo me po, se shumë e ronë mi po rrëth 20% që ka ndodhë gëgja, dhe me thonë, vonë mëngjes, ka qenë ora 9:30, po zakonisht më ndodhë që më lidhen ashtu herët shumë mëngjes, ose edhe në bramje vonë. Do thot ju më tregu që prej kësaj drejtarës këto, ku ju banani vetë, e keni gjiru atë vitem? Po, po. One këtu, familja jo në fakt jetëm prej 1986, one këm li 99, jem ma vonë, po na jetojmë këtu, dhe me thonë, prej atëherë, edhe po na bjen me i po shpesh, nuk ka qenë kështu ma për para. Ta shë sa ko mundesh me thonë që e keni vrejt këtë dukurit të qenë vend atësak? Dhe me thonë, kjo qenë të ndasak kanë qenë gjithmonë, do të me pranu këtë fakt, po dhe me thonë, ka që shumë sërsh që ka posë, që edhe një po vjen këtu. Po, këta e shukët. Po, sa janë të rizikë shumë, kështu me atësak keni mujt me vrejt ju? Këta, dhe me thonë tonë që janë këto që rrinë gjithmonë lagje, nuk është që janë të rrezikshëm, se po na njohin neve banorve, po kur shohin që ka të huj që vinë, njerëz të huj ose makina të huja që vinë, janë pak ma agresive. Dhe kanë, po, bojnë ma shumë zhurme dhe i leje, nuk e di pse, nështë ta kanë ajtë trauma, diçka, po me thonë, kanë qatë tendencë me leje. Edhe mu përlo me zveti ka një. Që po e shojnë pak për momentin. Me atë të më tregove, arsye ja pse ke kap telefonin edhe ke ngjyzu në fakt ka qenë zhurma që e kanë krejua, po? Po, zhurma ka qenë shumë e rëndë. Së më ka ra me ndodha ashtu me një, se komendu që mësë jenë të e sulmuna i dikënt, po tani kure u zhova dhe e përsh, në më thënë e përsh që jenë të luftu me zvete. Dhe thëtë ka rase që ndoshta ju zënë edhe prej gjumit, ndoshta ju vetëm juve, por edhe banorë. Në kemi gëgja problem, vëlla, me të ndrejtëm, e kemi shumë problem me fitë, se prej 11-ve e anej, derin mëngjes, gjithmonë bëjnë këtë zhumë t'ilë. A ka pas në do një rast kur e ka sënë mu, dikëm për banorëve këtu, që ju keni dëgju për atë rast, ose juve personalisht, ose familje në juj? Po, mu personalisht, mu më kanë sënë mu, ju këta, të lagjës tem, po një lagje mande, jam Bllokat dyshe. Une aty në fakt asë nuk i kom po, asë nuk i kom shiku, asë kur gjosë kom pas me ta, po veç të hecë më ka ardhë mbrapa dhe ka fillu me mble. Nuk është që më ka prej ka diçka se në qatë moment këm reagur shumë edhe une po get edhe u friksu dhe i pe meje. Po që ajo ka ndodh, tash ajo është ma e vogla që mundet me të bo, po këm një raste, një pe em, dhe me thonë është 10 vjeq, dy shok ti i kanë sulmu edhe i kanë kafshu. Me thonë fatit që se kom pas atë rast, mirë po ka rast e tila që edhe i kafshojnë. Në këtë pjesë, a është dikur që ndoshta ju shqen, apo sa do pa kujdeset për ta, pëse është arsyja ndoshta pëse mbledhen këto, si pas teje? Fakt, kitë ka fillu për shkak qësoj, se krejtë disa këmshi biletan, i kanë hedhë ushqem, to salqiche, mësh e këto, dhe kanë fillu me afru. Se këta dy që po ishen e tash, ta kanë qenë klysha, kur kanë orë, dhe më thonë, para një viti, njën rritë këto, dhe më thonë, tu i ushqy, tu kujdes për ta. Nuk është që kemi kundër ta, se unë për veti i du shumë kafsht, qenë si do mos i adhuroj, po tash me jenë shtu gëgja si shumë, dhe po bot pak e pa përbalushme. Përveç postimin në Facebook që e përmendëm, a keni pasur ndonjë anketë që e keni drejtu
qeverisë apo dikujt, ju si banor, kështu së bashku? Fatkeqësisht jo, se këtu me të drejtën kanë vin largu shumë prej kësaj lagje, kemi mbet, kanë mbet më shumë 2 vjetër pleq, edhe nuk është që të marrë iniciativë për këtë punë. Unë me këtë video që e kom postu, sërë që kom pas tendencë diçka, po mendova ndoshta mundet me bo, me ndiku bile pak, me ndimu pse jo, ama mendoj që duhet, ash masi kjo video ka mri shumë, ka pas shumë shares, ka pas shumë klikime, edhe mirë është me qu këtë mision deri në fund. Bile me bo një zgjidhjet përkohshme deri sa të ndërtohet ajo streha që e kanë dhënë dhe buxhetin komuna, po shpresojmë që deri atëherë mundemi bile të paktën me bo një zgjidhjet përkohshme për ta. Pa dyshim që secila iniciative vogël e ka atë rëndësinë vet. Kështu që faleminderit shumë që ndave kohën për neve, kaq herët, unë po falenderoj shumë. Shumë faleminderit ty Beatrice. Me kaq po e përfundojmë litin direkte për sot. Unë ju përshëndes nga këtu, dëgjohemi edhe ditëve tjera. Tong tong. Faleminderit Beatrice dhe mirë se u riktheve në këtë rast se Beatrice ka 2 javë që nuk e kemi pas në lidhje direkte. E pas Beatrice do ndalemi tek disa vogë sa të realizuar.